Simon, përshëndesi pra qytet situata aktualisht në qytetin e Shkodrës. Për fat të mirë, në këto momente, vetëm pak minuta më parë, ka dalë dielli, shpresojmë që të mbajmë kështu, sepse gjatë natës dhe para deri vetëm para pak minutës ka qenë një ka pas rreshtje të dendura shiu me të shoqëruar dhe me erë, ndërkohë që gjatë natës ujëri ka qenë më fort, çka ka bërë që disa pemë në unazën perëndimore të rrëzohen duke shkaktuar edhe dëme, dhe siç i vjet edhe nga pamjet, një automjet i cili ka qenë i parkuar anë rrugës mbi të cilin ka rënë një pemë, për fat të mirë ka vetëm dëme materiale, nga ana tjetër nuk raportohen dëme në zonat e ndryshme të qarkut të Shkodrës sa i përket natës së mbrëmshme dhe paradrekës së ditës së sotme. Megjithatë, rreshtet e shiut vijojnë të jenë prezente në gjithë territorin e qarkut të Shkodrës me intervale të ndryshme. Nuk kemi raportime, nuk kemi deri në këtë moment, nuk raportohet se ka rrugë të bllokuara, sidomos në zonat malore, siç janë në Dukagjin apo në rrethin e Pukës, për shkak edhe të rreshtjeve dendura dhe rritjes së dherave. Nga ana tjetër, furnizimi me energji elektrike raportohet se ka qenë normal pothuajse në gjithë pjesën e territorit të qarkut të Shkodrës, përveç disa momenteve kur për shkak të stuhisë së erës ka pasur ndërprerje të energjisë elektrike, e cila është rikthyer. Pra, dëmet janë kryesisht në pemë, të cilat për shkak edhe të erës së fortë, stuhisë, janë rrëzuar dhe siç edhe e pam pak më parë, dëmi shkaktuar në automjet. Simon, falenderoj për raportimin.